Të mirë ne. Ne, Skrapari të të mirë ti ka. Kemi zemrën. Kemi zemrën të mirë. Ah, bravo. Ta hangsha zemrën. Bregu atje, si quhet? Meterizi. Kredeiz. Okej. Po ky këtu? Pylli vogël. Unë e vogël i thoja tjetër gjë se nuk e shqiptoja dot dhe gjithë këta Edhe harrojmë. fisi im tallet. Ai atje është varri i djalit. E, i Shi mban si i mend, mbaj mend. I mban, i mban. I mbaj mend të E, gjitha. po pleqëria edhe s'mban. S'mban. Pla, pleqëri. Sa simpatike je, sa i mirë je. E, çfarë Kapja, kapja. Kush është mur, plaka, plaka. Çfarë bëj? Vetëm të jenë mirë, të dëgjojnë të mirë, kudo të jenë, fëmija janë, tonë janë. Kudo të jenë, tanët janë. Vetëm të jenë mirë me shëndet. Shëndeti, asnjë gjë tjetër. Shëndeti. Çfarë bëj? Po pres të bëhet kafja. E, Të bëhet kafja se pasaj mishin do ta me madje, mëngjesi ishte bërë gati, por ne duam kafen të parën, të pjekim misra, pasi të mbaroj xhirimet unë jemi këtu. Piqni naj misër, piqni. Pa. Lule janë në vetë ato, lulet e gëzimit ton, lulet e gëzimit ton, me bukën e fuqës son. E bëra kafen, e piva, Të bëftë mirë. do ta la do vi ta pi pak më vonë, tani do iki tek shtëpia. Ik, ik, shikoj një. Çka ka mbetur aty? S'ka gjë, ato që kanë ngelur. Ato që kanë Gjergjona, ngelur. do Më me vjen keq për Zotin që do shkoj sepse unë e di që kanë mbetur vetëm rrënoja. E po Errnoj, mirë. po. Edhe nuk pas ka ndjesi më të bukur, por edhe dëshpëruese që unë do ta gjej në atë gjendje. Ashtu. Por do shkoj për mall dhe për nostalgji, Jo, të që edhe vërtet. familja ime t'i shoh. Po. Po këtu i një rritur, obish. Do vi që të Këtu i një rritur, kemi shkuar as zishim, as beshim, shkonim Kemi shumë. shkuar shumë, po, si fshat. Kemi shkuar me shoqëri. Motër vlla, Do, motër vlla, do motër- takojmi kur të vi. Rrofsh, Motër vlla, rrofsh, të motër parë. Ika. Hajde. Po shkojmë pra ande. Hajde, të pashim, hajde. Hajde. E tha që është djali Xhaxhi që ka ardhur me mua, të dy për ta parë nga afër pas kaq shumë kohësh, edhe ai vjen, po unë jo. Edhe gjëra që unë si mbaj mend mi tregoj, që të mos gaboj, se fillojnë motrat edhe vllai. Kjo këtu, rruga që vinte për muzeun poshtë në shtëpi tona, në Lumiguri, që këtu.